Jeta për ta është vështirë e përballueshme. Gjendje që shpesh duket e pashpresë. Por, çdo sfide përballojmë bashkë. Për t'u treguar atyre se nuk janë vetëm. Ndihma juaj sjell buzëqeshje dhe lumturi në fytyrat e tyre. Për të krijuar histori të solidaritetit dhe shpresës, dhuro me zemër. Ndihma juaj ndryshon jetën.